Nxënësit e shkollës Naumohritski nga fshati Cereshevi, komunës Gazibabës dhe shkollës 26 Korriku nga Shuto Orizarja sot dëshmuan në praktik se si po realizojnë projektin për integrim ndëretnik në arsim. Ky projekt midis dy shkollave po realizohet përmes promovimit të punimeve të ndryshme të dorës. Usaj që është mbështetës e këtij projekti, thekson se bashkimi i fëmijëve nga etnitetet e ndryshme e forcon shoqërinë në Maqedoni. Ngjarja sotme në shkollën fillore Ohrit Naumovski shënon hapjen e 5 nga 7 hapjet e planifikuara për këtë vjeshtë, që i krijen USAID përmes projektit për integrim ndëretnik në arsim. Projekti përfshin shkolla, mësimdhënës, fëmijët dhe prindërit, liderët lokal dhe komunitetet të tëra në zhvillimin e lidhjeve ndëretnike dhe ndërimin e bazës për një të ardhme më të mirë. Ndërkaq kryetari i komunës së Gazibabës Toni Trajanovski theksoi se do të vazhdojë të investojë në projekte të tilla, pasi që sipas tij është e rëndësishme ndërtimi i urave midis dy etniteteve. Nxënësit nga kjo shkollë fillore, së bashku me nxënësit e shkollës fillore 26 Korriku, nga komuna e Shuto Orizarit, gjatë vitit shkollor punojnë së bashku në realizimin e shumë projekteve, punëtorit e përbashkëta, shoqërim, kishte vizita të përbashkëta në qarshin e Shkupit, kështu që në përmjet këtyre shoqërimeve mund të i kalojnë të gjitha ato dallime ndëretnike. Nxënësit e shkollave theksojnë se po njohin shoqëri të reja dhe se ata kanë dëshirë që të vazhdojnë me projekte të tilla. Po pasi gjithë këtij bashkëpunimi, unë do të dëshiroja që të vija përsëri, të bashkëpunoj përsëri me këta shokë. Po nëse organizohet sërish, unë kam dëshirë që të vi sërish, të bashkëpunoj me këto shoqët. Njoftova shumë fëmijë nga shkolla fillore 26 Korriku, me të cilin u shoqëruam dhe këtë punim e bëmë të gjithë së bashku. Projekti për integrim ndëretnik në arsim përfshin të gjitha shkollat fillore dhe të mesme në Maqedoni.